Ishpuntorët e Sharcemit u mblodhën tek stacioni i trenit në Han të Elezit për të marshuar drejt portës së fabrikës së qimentos. Protestuesit gjatë marshit brohoresnin poshtë AKP, poshtë uzurpatorët, qeverit i ku je klasën punëtore pa buk e ke. Kryetari Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve dhe shoqërisë aksionare Gjeladin Laçi gjykoi AKP-n për privatizimin ilegal të ish-kombinatit ku mbi 1100 punëtorë, i largoi dhunshëm nga vendet e punës edhe pse ishin aksionar. Laçi ndërpes kërkesat e tij kërkon nga Prokuroria e Shtetit që urgjentisht hetoj privatizimin e kësaj ndërmarrjeje dhe punëtorëve t'u kthehet statusi shoqërisë aksionare në vendet e punës dhe t'u bëhet kompensimi. Mos bini pra e mashtrimi. Pse 760 milion janë dhomën e gjykatës lartë, gjykatës supreme dhe asnjë vendim nuk e kanë marrë. Ky këshill tha të ketë prova të mjaftueshme kundër AKP se ka shkelur të gjitha ligjet vendore dhe ndërkombëtare dhe ka bërë privatizim mbi privatizim. Sa më shpejt dhe urgjentisht, Prokuroria Speciale Ndërkombëtare Vendore, Prokuroria Speciale për Krimet e Rona dhe Prokuroria Speciale Ndërkombëtare të vjen dhe të zhbllokon këto uzurpime. Këto AKP-ja, çka ka bon, privatizim ilegal. Kur na kanë qitë punë, pasi dinon na kanë qitë, na kanë shuhe 7 rrokave, mor dikush 7, dikush 5, dikush 3, pra mbas 7-shit, edhe atë rrokës na kanë shuhe. Tashme mentalisht, na i kërkojmë atë rroga, po kush nuk do na morë në dorë, si shka me bo, a qeveria ka fojt, a KP-ja ka fojt, nasën për din. Te kthehet bazë të ligjit, ta të hershëm, te kthehet pasunia punëtorëve që shka qenë. Po ashtu ish-punëtorët e kombinatit Sharcem kërkuan dorëheqjen e kryetarit të bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës, Haxhi Arifi, i cili sipas protestuesve nuk po i mbron interesat e punëtorëve.